Neuroshkencëtarja kanadeze me prejardhje pakistaneze, Nadia Chaudhry, e cila këtë muaj vdiqi nga kanceri, javët e fundit të jetës i kaloi duke mbledhur qindra mira dollar për studentët e marginalizuar. Chaudhry vdiq më 5 tetor, më pak se një muaj pasi njoftoi në Twitter se po vdiste dhe duke e marrë vendimin përfundimtar për të arritur vedijen rreth kancerit. Bashkëshorti i saj Moni Orife konfirmoi se shkencëtarja 43 vjeçare vdiq pas betejës së gjatë me sëmundjen e rëndë. Ajo ishte profesoreshe psikologjisë në Universitetin Concordia në Montreal dhe ishte nën kujdes me qetësues në Spitalin Mbretëror Victoria për shkak të kancerit në vezore, rezistent ndaj platinumit. Shkencëtarja e dinte se nuk do të kthehej në shtëpi e gjallë. Megjithatë, ajo arriti që të grumbullonte më shumë se $636,000 për kohën që i kishte mbetur, shkruan Independent. Chaudhry ishte bërë popularizuar në rrjete sociale pasi e kishte bërë të ditur sëmundjen e pashërueshme. Ajo e shfrytëzoi për krajen e 150,000 ndjekësve për t'i frymzuar të tjerët vazhdimisht.